Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua. Mirëdita miq, mirë se vini edhe sot në emisionin ton Jam grua, si çdo të premte, ora 12:05. Personazhi për të cilin do të flasim sot është tejet i veçantë. Një grua, një studiuese, një shkencëtare, një nga të rrallat femra të atyre viteve kur ajo jetoi. Do t'ju njohim sot me të gjitha vlerat dhe veçantitë e një prej grave intelektuale më të shquara shqiptare, shkencëtare nivelit më të lartë, por që pati një jetë të shkurtër dhe një fund të dhimbshëm. Do të flasim sot për Sabiha Kasimatin. Sabiha Kasimati lindi dhe u edukua në një familje intelektuale libohovite, si shumë të tjera. Qëndonë se jetoi dhe punoi jashtë trevave shqiptare, i rriti fëmijët e saj me ndjenja të larta dhe dashurie, edhe me një dëshirë të madhe dhe të thellë për dije, kulturë dhe shkencë. Baba i saj, Abdurrahman Kasimati, ishte i biri i Kadir Nyvabit të mirë njohur, për erudicionin dhe emancipimin e tij, të Beli Efendiut, i cili djalin e tij nuk e bëri kadi sipas traditës shumë vjeçare libohovite, por e futi në shkollën perandorake të mjekësisë. Abdurrahmani e përfundoi shkollën në vitin 1890 dhe më pas shërbeu në shumë vise të perandorisë, duke filluar nga zonat e thella të Anadolit. Në vitin 1889, ati i lindi djali i par, Hibziu, i cili ndoqi profesionin e tatit. Ai u bë mjek në prag të luftës së parë botërore dhe shërbeu një jetë të tërë derisa vdiq në qytetin e Koçës. Kur doktor Abdurrahmani ishte duke shërbyer në Adanan e Largët, në kufi me Sirin dhe Libanin, ku ai punoi disa vite radhazi, ati i lindën djali i dytë, Refiu, që mbaroi inxhinierin civile në Paris, vajza Minirea që u martua në Izmir, dhe djali i tretë Nevzati, që përfundoi studimet juridike po ashtu në Paris. Nga Adanaja, pas shpalljes së hyrjetit në vjeshtën e vitit 1908, doktor Abdurrahman transferohet në Edirne, Adrianopoj, në afërsi të Stambollit. Aty doktorit, në vitin 1912, i lindi vajza e dytë, Sabihaja, edhe me vajzën e vogël, pas një viti transferohet në Shkodër, ku qëndroi vetëm një vit, nga 1914 më 1915. Në vitet e vështira të luftës së parë botërore, familja Kasimati u vendos në pronat e tyre prej disa mijëra akrash në Berije pranë Selanikut. Aty djemë të ndoqën shkollën e misionit laik francez të Selanikut. Kur në vitet 1923-24, po realizoi shkëmbimi i pronave të nënshtetasve Osman me ato të grekërve që kishin banuar në zonat e pasura përreth Izmirit, familja Kasimati nuk pranoi të merrte prona në Turqi, por u kthyen atje, duke riskuar dhe sakrifikuar pronat e tyre në Verije edhe sot e kësaj dite. Në Shqipëri, fillimisht u stabilizua në Korçë, ku punonte si mjek doktor Hivziu, dhe ku djemt dhe Sabihaja filluan dhe ndoqën liceun kombëtar franko-shqiptar. Ndërsa Refiu vazhdoi vitin e 7 të liceut dhe u diplomua në verën e vitit 1925, Nevzati filloi vitin e 3 dhe e mbaroi në vitin 1929. Sabihaja e filloi vitin e parë, që sipas sistemit francez quhet viti i 9, dhe e mbaroi në qershor të vitit 1931. Nuk kishte ndodhur asnjëherë që atë institucion ta ndiqnin me shumë sukses tre fëmijë të së njëjtës familje. Kur ajo e mbaroi liceun, e kishin mbaruar vetëm 78 maturantë, që kishin fituar edhe bakaloriatin e dytë. Sabihaja ishte e vetmja vajzë që ishte diplomuar dhe si e tillë qëndroi deri në vitin 1937, kur atë lice e mbaroi edhe një vajzë e dytë, Gjirokastritja në Drejta Hoxha, dhe derisa u mbyll, ai lice studentët e tjera nuk pati. Pas liceut ajo punoi disa vite si mësuese në shkollën normale femërore të Korçës, ku ka dhënë lëndët edukata morale dhe gjuhën frënge. Më pas, kur shkollat në Shqipëri u shtetëzuan, Sabihaja u emërua mësuese në Institutin Shqiptaro-Amerikan të Kavajës, duke dhënë po ato lëndë si dhe biologji. Në vjeshtën e vitit 1936, shteti shqiptar i akordoi bursë studimi universitar për në Itali.
Ajo studioi në Fakultetin e Shkencave Natyrore të Universitetit të Torinos. Sabihaja zgjodhi specialitetin e ihtiologjisë, atë deg të shkencës, sepse ajo ishte e bindur që Shqipëria me mbi 400 km bregdetin Adriatik dhe Jon, me tre liçene me një sipërfaqe totale mbi 1000 km katror, duhet të kishte një ekonomi të fuqishme peshkimi, kultivimi të peshkut, troft dhe koran, duke i dhënë të ardhurat të mëdha ekonomisë kombëtare dhe mirëqenie popullit shqiptar. Mbaroi Universitetin e Torinos me rezultate të larta dhe më pas në verën e vitit 1941 mbrojti dhe doktoraturën. Katedra i ofroi asaj vendin e asistentes në ihtiologjinë fluviale, por ajo nuk pranoi dhe u kthye menjëherë në atë. Sabihaja u emrua menjëherë mësuese biologjie në Institutin Femëror Nëna Mbretëresh, ku gjeti shumë koleg intelektual në kuptimin e vërtet të fjalës. Por shëndeti sa i brisht e detyroi atë të shkonte për kurime në një sanatorium të Italisë Veriore, ku qëndroi deri në verën e vitit 1945. Kthehet në atë dhe menjëherë mbrohet në Institutin e Shkencave Paraardhëse e Universitetit Shtetëror dhe Akademisë së Shkencave. Ky institucion kishte të mbledhur aso kohë elitën intelektuale shkencore të atyre viteve. Aty punonin gjuhëtarët profesor Aleksandër Xhupani, Eqrem Çabej, Selman Riza, Kostaq Cipo, Mahir Domi, fizikanët e matematikanët si profesor Selaudin Toto, që ishte njëkohësisht deputet i Kuvendit Popullor dhe kryetari i institutit, Kristaq Pilika, Qazim Turdiu, Sotir Kuneshka, botanistët Kolpa Paristo, Ilia Mitrushi, zoologët Sabiha Kasimati, Islam Zeko e të tjerë. Pas një pune voluminoze mbi 10 vjeçare, Sabiha Kasimati, duke plotësuar mira skeda koleksione mostrash të grumbulluara nga 10 ekspedita, duke filluar nga liçeni Butrintit dhe deri te liçeni Telurës, nga liçenet e Prespës dhe deri te detrat Adriatik dhe Jon, duke regjistruar dhe përpunuar mira referenca bibliografike dhe fotografi, ajo aso kohë e kishte bërë të gatshme monografin voluminoze Peshqit e Shqipërisë. Sabiha Kasimati, ajo shkencëtare idealiste, edukuar me idete e iluminizmit frëng, me nocionet e barazis, lirisë dhe vllazërimit, u zhgënjye kur jetoi ato vite dhune dhe në përkëmbjeje. Ajo u tmerua kur profesor Selaudin Totoja, deputet shqiptar dhe disa intelektual të tjerë u pushkatuan, disa të tjerë u futën në përburgje dhe u dënuan me 10 vite, pse ishin adetar dhe jo internacionalist, pse donin Kosovën të bashkuar me MMD-un. Qëndrimi i protestues, kritikues i doktores Sabiha Kasimati bie në sy. Sabiha Kasimati, në 22 shkurt 1951, arrestohet midis 81 intelektualve antikomunist dhe pas një gjyq, 4 ditë më vonë pushkatohet e vetmja grua midis 22 të dënuarve me vdekje. Ka se si të mos përjetohen emocione të trishta kur flitet për një grua si Sabiha Kasimati. Gjithsesi qëllimi ynë është ta sjellim atë sot me të gjithë potencialin e saj mendor dhe fisnik, dhe për këtë na vjen në ndihmë profesor doktor Uran Aslani. Unë mendoj që deri më sot shkencëtare me kuptimin e vërtet të fjalës, që ka punuar edhe në kushte relativisht të vështira në punën e saj, ka qenë edhe mbetet Sabiha Abdurrahman Kasimati. Kjo ka qenë një studiuse, që ta themi në mënyrë modeste, po ka qenë një shkencëtare që me arritjet e saj mund të mburesh çdo shtet ballkanik, madje edhe shtet evropian. Plus më tepër që është e para studente që ka mbaruar liceun e Korçës dhe që mbaroi dhe universitetin dhe u bë doktore në një sferë relativisht të vështirë. Dihet ajo që në shumicën absolute të studentëve universitar predominojnë shkencat shoqërore. Avokat, jurist, politolog, shkencat politike. Pak janë ata që kanë studiuar shkencat natyrore, sepse natyrisht paraqiten më vështirësi me impenjim, me lodhje fizike dhe intelektuale. Sabihaja, ndonë se një natyre e brisht, ndonë se një natyre që ishe detyruar të shtrohesh dhe në sanatorium për një farkohe, arriti atë që synon çdo kush në jetën e vet, të pasqyroj në mënyrë shkencore një nga vlerat e mëdha të adeut vet, të shtetit vet. Edhe ajo arriti të pasqyronte në mënyrë shumë të detajuar peshqit
e Shqipërisë. Atë pasuri që sot e kësaj dite ne shfrytëzojmë në mënyrë irracionale, po jo vetëm ne, po dhe tuajt. E ne si jemi në gjendje ta ruajmë atë si thuaç sipërfaqen ujore tonë. Ndaj, për mendimin tim, e vlen që tjetë e para në gratë, po ndofta dhe në para në shkencëtarët shqiptarë. Sabihaja ka qenë e para femër që ka përfunduar liceun e Korçës. Midis dy femrave. Po, e të dyja gjirokastrite, se ta themi ne Libovite gjirokastrite tani, vështirësh për të ndarë. Po, Sabihaja ka mbaruar në 31-shin, pasa një tjetër gjirokastrite ka mbaruar në 37-ën, në drete Hoxha. Dhe në jetën e saj dhe ajo arriti një somitet, sepse u bë antare gjykatës lartë deri sa dorin pension. Sabihaja ka përfunduar liceun e Korçës, ka studiuar jashtë dhe ka mbrojtur dhe doktoraturën. Ajo ka dhënë mësim në institutin Nëna Mbretresh. Po, ajo s'ka dhënë vetëm në institutin Nëna Mbretresh. Ajo ka dhënë dhe në shkollën Amerikane të Kavajës. Edhe më përpara akoma, ajo ka dhënë mësim në shkollën normale femërore të Korçës, edukat morale dhe frëngjisht. Sepse në atë fazën e parë ajo mbaroi në vitin 1931. Ka pasur fatin, dhe ata kanë pasur fatin që të kenë këtë shoqe, po dhe kjo të ketë shok me vlerë. Sen Marizën, Bezhet Reson, Kol Papariston, këta të tërë qenë shok të vetë. Edhe në natyren e vetë Sabihaja ishte shu si bon garçon, thot francezi. Nuk i nda e shokve dhe në majtë mureve të Korçës. Me atë kasketën në kokë, shtu e di, bënte humor, luante me shokët, pa e marë në konsiderat faktin që e është femër. Dhe ata i quonin shok, me qenë se vërtet ishte e bie një doktori kjo. Po, si do qoftë, pa burë shteti, të dilje jashtë shtetit, për të studiuar duhet kishe një buxhet të mjaftueshëm. Dhe si shduket, me qenë se në fillim fare nuk e ndjeu atë mbështetje, ajo shkoj mësuse. Na 31-shi deri në 36. Në 36-ën ka fituar një burs të shtetit italian, që shteti italian atëherë për të bërë tërheqës i jepte bursa me shumicë, dhe ajo shkoi atje. Gjatë periudhës së parë që ka qenë në Korçë, vjetër edhe një gjë tjetër, fakti që me atë praktikën që bëri Sabihaja, kishin bërë dhe të tjerë përpara. Mbaron liceun edhe shkon mësues. Po vetëm Sabihaja ndejti mësues në qytet në Korçë, edhe në një shkollë relativisht të mesme, ta quajmë. Të tjerë diçonin mësues në fshatra. Një gjë vjetër e profesor që Sabihaja ka pasur gjithë kohën një dëshirë të madhe për të studiuar, gjë që mund ta kishin dhe femrat të tjera shqiptare. Por ajo ka guxuar të vijojë studime, dhe është ato të paktat femra që nuk i është ndarë studimeve deri në mbrojtjen e doktoraturës. Puna është që ekziston një traditë në Libohov, mos të vi ke në qyteteve të tjera, vendeve të tjera, po ekziston një traditë në Libohov që do t'ju duket çudi, po t'ju thoshja që Sabihaja është shkencëtarja parë, po edhe avokatja parë Libovit është. Juristja parë është Libovite, Vera Bogdo. E bie një juristi, Sulo Bogdos. Ajo ka mbaruar në 41-shin juridikun edhe u bë gjykatëse në Durrës, pasaj në Tiranë. Pra ishe një tradit në Libhov, e cila tradit shoqërohesh brez mas brezi edhe nxirt e intelektual. Me gjitha të përpos kësaj tradite, Sabihaja duhet këtë pasur dhe veçorit të vetat, të cilat e dalonin ato midis të tjerave. Sabihaja ishte, tashti, kaq me hollësi njeriu duhet ta kishe njohur personalisht atë dhe të fliste. Po, gjykojmë a priori që një vajzë, që zakonisht vajzat janë me natyrë të butë, do të pëlqente më shumë një letërsi si Musineja, si Flora Prodani që se shëzë në goj, po që edhe ajo ishe shoqja Musines, po pati fatin e keq që vdiq në 46, edhe ajo kishe mbaruar në Rom për letërsi. Ishin të prirur për këto shkencat humanitare, letërsin, historin, makar dhe fizikulturën. Për shkencat matematikë, shkencat natyrore, ishte një mbingarkesë për femrat. Vetëse kur kishe talentin që e kishe trurin tërkënç, që ishte prirur për matematikë e shkencën natyrore. Edhe Sabihaja e kishe kuptuar aftësinë e saj, potencialin e saj, dhe zgjodhi këtë rrugë të vështirë. Të vështirë dhe të veçantë, zgjodhi të studioj peshqit lumor. Pse pikërisht kjo zgjë? Shikoj si është puna. Një nga vlerësimet që duhen bërë Sabihaja është dhe ky fakt, që
tentativat për të shfrytzuar peshqit e Shqipërisë janë vënë re 126 në Gjirokastër. Në Gjirokastër në 26, intelektualet Gjirokastrit tentuan që të bien profesora në Gjeneva për të studiuar dhe për të vlerësuar peshqit e Butrintit, sepse mendonin që bivari Butrintit ishte një potencial ekonomik i rëndësishëm. Dhe një brez i mirë intelektualesh mendonte që përveç mineraleve, një gjë që duhet shfrytzuar në vendin tonë janë peshqit. Dhe atë me ndjenjen e përgjegjësisë morale për të mirën e Zotit, Sabihaja zgjodhi në shkencat natyrore pikërisht ihtiologjinë. Në zoologji, ihtiologjinë, që shkenca peshqive, sepse ajo e dinte që Shqipëria, megjithëse një shtet me 28.000 kilometra, kishte 1.000 kilometra kufi detar. Dhe plus, kufi detar kishte 3 liqenë më dhe përveç lumeve. E këto 3 liqenë kishin tradit në Shqipëri. Dihesh në atë gjithë në Shqipëri që liqeni i Pogradecit ka një loj peshku që është i rallë në botë, korani. Makar dhe Shkodra kishte atëhere që tani është zhdukur po thuaj blini, me të cilin bënin edhe të havjarin. Në këtë këmbështrim, ajo u impenjua për të studiuar ihtiologjin, në përgjithësi ihtiologjin, po kur erdhi puna për të diplomuar, ajo u specifikua në ihtiologjin lumore. Dhe u bë ajo që arriti të përfundonte një punim të mrekullueshëm. Arriti që të më thonë të botoj diçka? Jo, pikërisht tu është paradoksi. Unë Sabihan s'kam pasur rastin të njoh, megjithëse familjarisht ne kemi hyrë, kemi dalë, sepse kur është pushkatuar Sabihaja, unë kam qenë i vogël. Por për Sabihan kam dëgjuar për herë të parë nga profesori im në 1966. Sapo kisha mbaruar universitet, kisha një 3 vjet që kisha mbaruar universitetin, edhe katedra e zoologjisë që u theqe në një Gjirokastrit, Islam Zeko, profesor Islam Zeko, mësues i popullit, më ngarkoi të bënja një studim floristik dhe faunistik të liqenjve kashtik të Dumres. Do të thotë që unë studioja bimët në sipërfaqen ujore, gjithashtu dhe shpendët që vinin rreth e qark. Nuk pata kurajon të merresha me peshqit, sepse të merresh me peshqit duhet të kesh një formim jashtëzakonisht të plot. Duhet të jesh me një fjalë zoolog dhe ihtiolog. Unë isha biolog. Unë dinja sa botanik, a gjithë zoologji, aso kohë. Kështu që e diskutova me profesor Islamin, e thash unë peshqit nuk po kap me dorë tibl klasifikoj, se edhe eshe pa mundur për mua. Ha, më thamë, ha, kemi pasur në një njeri, tha, që jo vetëm njifte peshqit e Shqipëris, po a njifte edhe peshqit e Mesdheut edhe gjithë peshqit e lumeve të Evropës. Dhe me gjithë sa ishe prej natyre prudent, madje i friksuar, a i gjithë mund tip të përshtypjen se ishte si në klëf dhe i pamartuar me një shëndet keq, i trembur gjithë jetën, a i ti i rëshkiti një shprej që tha, po ata e vrarë. Kjo shprej e ti atëherë mos më përja si përshtypje, se zdi një gjithish për sa ti ha. Edhe kush ishte kjo që ata e vrarë, edhe kush ishin ata që e vrarë. Më vonë, pasamaj, kur shkoj në shtëpi, edhe e diskutoj këtë në mënyrë, dhe mora vesh që kjo na ishe Sabiha Kazimati, që ishe pushkatuar në shkurtin e 51-shit. Kjo shkencëtare që kishte qenë nën kryetarja e Institutit të Shkencave. Me hapjen e Institutit të Shkencave në Shqipëri, Sabiha Kazimati ishte nën kryetarja e Institutit të Shkencave, tjetëri ishe Selahudin Totoja dhe kryetari ishe Manuel Konon. Do më dhe me i fjallë, këta të dy ishin kryetarë. Se Manoli ishte jurist, po si ishte shkencëtar. Ishte antari komitetit qendror dhe kuptohet, partia mbi të gjithë. Pasën, çfarë konstatova? Që ato që tha profesori ishin jashtëzakonisht me vlerë, jashtëzakonisht të vërteta, sepse në mënyrë të tërthort njeriu arrin në këtë gjykim. Kjo, që në kohën kur ishte mësuese, madje që në kohën që Italisë, kishte punuar në një mënyrë të tillë intensive që kishte krijuar një koleksion të madh skedash për peshqit. Vjen këtu në Shqipëri. Në kohën që vjen si mësuese këtu, Italia për qëllimet e veta ngri entin kombëtar të turizmit, me hotel gjyetie në Lezhë e me investime për sa i përket turizmit e peshkimit e më thash. Dhe Sabihaja, duke qenë se i kishte mbaruar në Itali,
duke qenë e mirënjohur me ambientet, hyri në kontakt dhe e shfrytëzoi atë mundësinë të peshkimit e të evidentimit të faunës lumore. Edhe evidentoi. Dhe kaq punë të madhe kishte bërë, saqë 4 vjet mbas vdekjes së kësaj, dalin 2 librat e parë shkencorë në Shqipëri. Peshqit e Shqipërisë dhe Klima e Shqipërisë. Për Klimën dihesh që kishin punuar me aviacionin italian, me stacionin meteorologjik i Shqipërisë, kishte një bagazh, kishte. Po për peshqit, gjithë ne që ishim pak a shumë të biologjisë, u habitëm që një far Anatoli Poliakov, një rus, që kishte ardhur pak kohë në Shqipëri, kishte arritur të bënte librin Peshqit e Shqipërisë. Në një kohë kur ai institut, që para këtij instituti kishte qenë një institut tjetër i studimeve shqiptare, ishte marrë me botanikën, ishte marrë me shpendët, ishte marrë me insektet e Shqipërisë, dhe jo vetëm që nuk u botua libër mbi shpendët, mbi florën, mbi gjithë atë si thua zoologjinë e Shqipërisë, jo në 54, po as në 64, as në 74, as në 84 nuk arrit të botohesh. Sot e kësaj dite nuk ka në Shqipëri një libër që të flasë për shpendët e Shqipërisë. Punuan 6-7 shkencëtarë për atë punë, duke filluar nga Islam Zekoja, Fotaj Lamani me kompani. Po ashtu punuan edhe për insektet e Shqipërisë, po ashtu punuan edhe për zvaranikët e Shqipërisë. Sot e kësaj dite nuk ka. 50 vjet kërkime. Kurse puna e Sabiha Kazimati që ka që madhe, sa që ai rusi që erdi këtu, për 5-6 muaj e botoj libri, duke shuzuar tërat bagajt madhë të Sabihas. I kam vënë vetës detyrë të mere me biografinë e Sabihas. Një hulumtus që punon vazhdimisht në arkivën e shtetit, më tha, kam par loje loje në arkiv, dosjesh, po dosja me punimet e Sabiha Kazimatit është e jashtëzakonshme. Po për aq sa ju e keni informacion, për çfarë e vlerësoni më tepër këtë grua të radhë, ta quajmë? Po, në kompleksin e saj. Ai ishte edhe një femër e bukur, gjithë butësi, gjithë ngadalësi. Shiko, unë do t'ju them çfarë ka thënë ajo kur është dënuar. Nga vetë shprehjet e saj mund të kuptosh se cila ka qenë ajo. Kur e dënuan me vdekje Sabihan, ajo pati kurajën e madhe civile, gjë që ishte e rrallë atëherë, të thoshte këto fjalë: kam qenë dhe jam kundër këtij pushteti, sepse nuk pajtohet me ideologjinë time. Unë nuk kam qenë asnjëherë mendimit që me akt revolucionar dhune të merrej pushteti dhe arrije në socializëm. Unë jam biologë dhe si e tillë jam evolucionist. Evolucioni është në natyrën e gjërave. Me dhunë nuk shkohet as në socializëm dhe as në demokraci. Me dhunë shkohet në shkatrim. Unë vetë nuk kam kryer në një atentat dhe as kam marrë pjesë në një mbledhje ku është marrë vendimi për akt terrorist. Natyrisht kjo fjalë i vendosi imin e saj katërcifrisht në vdekje. Në kjo fjalë kuptohet kush është Sabiha. Njeri i butë, njeri që pranon evolucionin, pra rridhjen graduale të ndryshimit të shoqërisë, të botës shtazore, të botës lumore. Sabiha Kazimati kishte qenë studente shëmbullore, qytetare dhe adetare e mirë. Ja se çfarë ka shkruar në librin e tij me titull Një mozaik për liceun kombëtar, mësuesi i merituar, profesori i matematikave të Universitetit të Korçës, Gjuvi Bino, që kishte qenë edhe ai vetë një liceist. Vajza e parë që ndoqi dhe mbaroi me sukses liceun në vitin 1931 ishte një libohovite, Sabiha Kazimati, që guxoi dhe theu paragjykimet dhe u hapi rrugën në këtë mënyrë vajzave të tjera të ndiqnin atë shkollë shumë të lakmuar. Dy vëllezrit e saj e kishin mbaruar me kohë liceun, si Rethiu, po ashtu edhe Nevzati, por Sabihaja qau rrugë të pashkelura, jo në hijen e tyre, por me personalitetin e saj të një vajze të zgjuar dhe guximtare. Gjithë Korça e njihte Sabihan, që shoqëroi si djalë me shokët e klasës, me Selman Rizën,
Pren Kaçinarin, Kosovar, Pejzi Hoxhën, Shemsit Otozanin, Bexhet Reson, Nazmi Shehun, Gjirokastrit, Sami Hysin, Skraparli, Dimitër Dinçon, Korçar, si kur t'i kishtë të barabart me veten. Bante edhe ajo kasketën e liceut me shiritin me ngjyrat e flamurit kuqezi, dhe gjithkush në Korç e shihte atë vajz me nderim, respekt dhe përgjyrim, që ishte aq e shkatët, sa ishte e qeshur e gjithë optimizëm. Sabihaja, gjithnjë e para e klasës, e dashur dhe e dimësur me të gjithë shokët që kishin nevojë për mendjen dhe aftësitë e saj. Ajo ndihmonte pa përtuar cilindo shok që i kërkonte ndihmë. Ajo studioi në universitet, për atë deg që deri atëherë nuk ishte studiuar as edhe një shqiptar, për ichtiologji, pjesë e zoologjisë, që merret me studimin e peshkut dhe mund të kishte qëndruar të punonte në Itali, në atë universitet ku ajo kishte mbaruar studimet, sepse ishte dalluar edhe aty për zotësi dhe aftësi të veçantë, edhe ishin profesorët e saj që ngulmonin. Por ajo u kthye atje, ku e priste martirizimi, sepse thoshte me kurajo kurdoherë vetëm të vërtetën, vetëm atë që ishte e drejtë, vetëm atë që i shërbente popullit të saj, kur të tjerët nuk guxonin as ta mendonin, jo më ta shfaqnin dhe ta mbronin. Sabihaja nuk dinte dhe nuk deshte kur të përdorte armë dhe bomba, por atë e akuzuan pa të drejtë se kishte djeni për bombën që u vu në ambasadën sovjetike në shkurtin e vitit 1951, dhe ajo u bë dhe mbeti pishtare e demokracisë. Njëri nga nipat e Sabiha Kasimatit ka qenë Zoti Viktor Kasimati, me profesion inxhinier ndërtimi, i cili i përfundoi studimet më 1958. Më pas ka punuar në ndërmarrjen e ndërtimit 21 dhjetori dhe në kombinatin e materialeve të ndërtimit të Tiranës, dhe nga 92-shi deri në 96-ën, drejtori marrëdhënieve ekonomike në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku doli edhe në pension. Zoti Viktor Kasimati nuk jeton më. Por disa kohë para se të ndajë nga jeta, erdhi në studion e Radio Tiranës për të biseduar rreth hallës së tij, Sabiha Kasimati. Unë nga Sabihaja kujtoj që ishte një grua e fortë, e lafe të pakta dhe pothuajse e prerë në mendimet e saj. Me mua rinte her pas here, jo shumë, sepse nuk kishte kohë që të rinte shumë, por kështu ishim në marrëdhënie shumë të mira, sidomos kur unë së monisha, jo vinte më shikonte dhe jep të këshilla në nëstimet e familjes për trajtimin tim. Për një farë kohë kemi banuar bashkë në Tiranë, por një kohë unë s'kam pasur mundësi ta shoh, për arsye se ajo pasi mbaroi liceun e Korçës në vitin 31 dhe u bë mësuese për shkollën qytetëse të Korçës dhe më vonë në shkollën e Kavajës, kishte një dëshirë të madhe për të ndjekur arsim të lartë. Dhe fakti që ajo zgjodhi liceun dhe nuk zgjodhi normalen ku zakonisht shkonin vajzat që të bëheshin mësuese, ishte pikërisht rrjedhoi e këtij mentaliteti që unë dua me çdo kusht të bëj arsim të lartë. Po pse, nëse do të ndiqje normale, nuk do të vijoj arsimin e lartë? Po ishte më e vështirë, sepse po të ndiqje normalen, lihej që do bëhesh mësuese. Domthoni kishe mundësit shumë të afërta për të bërë mësuese. Domethënë, e ardhmja ishte e kufizuar vetëm mësuese, vetëm pedagoge. Kurse duke ndjekur gjimnazin, gama se çfarë mund të bëhe, se çfarë profesionit të lartë mund të merje, ishte shumë më e madhe. Dhe kjo, për shembull, halla ime Sabihaja kishte qef shkencat natyrore shumë. Kështu që kishte fiksuar në kokë këtë gjë, shikonte shokët e saj, theksoi që në klasë ishte e vetmja vajzë. Rinte me shokët e saj si ata, nganjëherë vishesh me beret, edhe pothuajse nuk dallohesh, të bante një qëndrim shumë korrekt me të. Nga e kishte këtë, nga e kultivua kjo prirje për shkencat natyrore? Tashti këtë me holësi, nuk di ta them, po duhet të them që familja jonë, që nga gjyshi, kanë pasur dëshirën dhe kanë mundur fatmirësisht ta realizojnë që të bëjnë marrësim të lartë. Unë gjyshin e kam pasur mjek. I matë, inxhinier ndërtimi, njëri xhaxha, avokat, tjetëri mjek, Sabihaja u bë biologe, me specialitet të ngushtë ichtiologe për peshqit, etëm një motër tjetër u martua dhe ajo nuk vazhdoi dot. Çfarë temperamenti ishte Sabihaja? Ishte një temperament tepër aktiv, por njëkohësisht edhe e prerë në diskutime dhe në vendimet e saj. Për mendimin tim ajo kishte edhe një fuqi logjike të fortë. Domethënë ajo mund të parashikonte gjëra që mbi tjetër nuk do të kapte dot kollaj.
nuk e di nëse më lejohet që të them diçka që më ka bërë përshtypje. Kur u dënua Kotizozia dhe atia ju ngarkuan një pjesë e mirë e shkelive të ligjshmërisë dhe terrorit që ishte zhvilluar deri në atë kohë. Ati ju ngarkuas, në fakt, a i me urdhri kështë e bërë, por u ngarkua. Dhe u këthej matë nga puna, a i pëtë mësima të rendin, në polikum i shtatë nëndorë, dhe tha që na thane që dhe tani ka pasur shkelje ligjshmërie dhe tashti nuk do ketë më, pandaj rini të qetë, se ligjet të zbatohen, e tjera, tjera, dhe këshu morë frëm mileti, këshu shprej i matë, sa Behaja ishte aty. Ajo e pa një herë dhe i tha, refi, mos i beso këtyre gjërave. Kjo është taktika e tyre, shtrëngo, liro, mbaj mend që masa kohë do fillojnë shtrëngimin. Dhe si për çudi, shtrëngimi i dytë mori me vete dhe kokën e Sabihas. Duke qenë studiuese, duke qenë shkencëtare, duke vijuar arsimin e lartë më pas duke mbrojtur doktoraturën, punonte halla nëse ju kujtohet me orë të tëra? Halla ime punonte shumë. Faktikisht që ajo në tetor të 43-shit iku në Itali sepse u smur, nisi natyrën vajtje atje. Dhe u kthye këtu në mes të vitit 45 me mendimin e mirë që të shërbej këti vendi, sepse unë jam shqiptare, masi kështë edhe në 2-3 vjetë mësim në institutin femnor në Nana Mretnesh. Edhe ishte e përkushtuar për këtë çështje. Mua më kujtohet një fakt, kur shkonte me pushime në Korçë ke vllaj, edhe pas e kthehesh andej, kur bisedonte me neve, tha, ore, unë me pushime kam qenë, po 5 orë në ditë kam punuar për peshqit. Dhe në përgjithësi, se unë atë kohë kam qenë 13 vjeç, 14 vjeç, pastaj kështu, tilla mosha, edhe i dëgjoja edhe nga të tjerë që ajo punonte atëherë në Institutin e Shkencave, ku drejtori ishte Selahudin Totua, i cili ishte një miku i saj që nga Italia, edhe di që ishte në kuadër të një grupi njerëzish me të vërtet shkencëtar të asaj periudhe, edhe me të vërtet, me gjithmonë të përkushtuar. Kështu që ajo jepte rëndësi shumë kësaj pune, më kujtohet nga një herë, kur unë bëja mësim dhe kisha probleme në shkencat biologjike, ashtu e që unë e biologjike që po që materi, edhe kisha një problem, ta e pesë jatë, po shpjegimi sa ishte një kategorie të lartë, e mbaj mund të dhe këtë. Ka qenë e pranishme në familje, në të afërmit e saj, duke qenë ka qenë ngarkuar me punë? Po, ka qenë. Ajo banonte në vete, sepse ishte tipi i saj që donte të ishte kretë, si ishte pavarur, plus që neve ishim ngushë, edhe si shtash, fillim ajo donte të ishte kretë, e pavarur në gjithë aktivitetin e saj, por vinte për dreka, për darka, unë u takoj, venim neve atje. Dhe më kujtohet që atje unë takoja, kam takuar personalitetet të shkencës shqiptare, të cilët vinin atje si për miksi, më sem për punë, pas për miksi. Bile për kuriozitet mund ju them që unë kam takuar atje profesor Zuberin, i cili ka qenë një nga kokët më të mëdha të naftës. Ai që me origjinë polake, edhe ka bërë shumë për naftën në Shqipëri. Ata arrestuan dhe dikë në burg në kohën e monizmit. Shqipën e fliste gjysma. Nga më të mëdhenjtë, po them, ka qenë deri me Anglo-Persian Company, Oil Company ka punuar atje atje. Këtë njeri unë kam takuar atje. Edhe mbaj mend akoma. Çfarë dallonte Sabihan që tërhoqi dhe vëmendjen e organeve të asaj kohe? Sabihaja ishte një karakter i papërkullur, i pathyer dhe kishte një guxim që do thoshja unë, duke gjykuar thjesht më vonë, të habitshëm. Ajo nuk pajtohej me të gjitha prapësitë që filluan të bëhen në vendin ton mas vitit, po them 45 a fundi, po nga 46. Puna ishte se ajo i kishte miq, domethënë shok shkolle, shok fakulteti, të njohur si intelektual, pjesën më të madhe të elitës intelektuale që u persekutua në vendin tonë, si për shembull një pjesë të mirë të pjesëtarëve të grupit të parë të deputetëve, se janë bërë dy gjyqe për deputetët. Një bën 46-47, tjetri bën 47-48. Për shembull Suat Aslani, ose Selahudin Toto, që ishte edhe drejtori i saj, edhe shumë të tjerë ishin kolegët dhe miqtë e saj. Dhe goditja e këtyre njerëzve bëri që ajo më një herë ta kuptoi që këta po donoshin kot. Se e kishte atë luciditetin e mbrekt dhe të shpejtë saj, dhe kjo e bëri mend që të bëj kundërshtare e atij pushteti, theksoi se ka pasur në klasë në gimnazin e Korçës Enver Hoxha, të cilin e njifte mirë. E kishte shok klasë? Po, shok klasë. Nga njëre takonte edhe në rrugë bile. Mirë po, fjalët e shumta që përdorte për këta njerëz që u persekutuan, që ishin shokët e saj dhe që
përsekutuar në shumicë u përshkatuan. Edhe në Qeverian e bënte të papërmbajtur në këtë aspekt. Unë mund t'ju them një gjë që në fjalën e fundit të saj, e cila është e shkruar në gjykatën e kasacionit, megjithëse këtu s'u bë gjyq, po u bë sikur u bë gjyq, mbushën ca dokumente. Ka qenë kjo. Unë kam qenë armike e këtij pushteti, sepse nuk kam besuar kur që socializmi mund të vendoset me dhunë. Me dhunë arrihet vetëm prishja. Unë jam biologe dhe natyra ka në bazë saj evolucionin. Për sa i përket bombës dhe mbledhjeve për të bërë bombë, unë nuk di gjë. Kto kanë qenë fjalët e fundit. Pas pushkatimit, si e kujtonit në familje? Neve, në radhë të parë, nuk na e merrte mendja që mund të ndodhte një gjë e tillë. Dhe me qenë se kjo kështë qenë dhe e së muë, se u këthyë nga Italia, nga sanatorium, thamë këtu me sigurisht për një gabim. Të nesme, në naime shkoj të qonë të bukën në burg, i thanë jo, sështë në burg, po është ndegë në brëndshme. Shkoj në ndegë në brëndshme, i thanë prit njëherë, pas e thanë sështë këtu. Ndërka këtë ditë, po kalonin, neve kishim të njohur atëre, doktor Omer Nishanin, që ishte presidenti presidiumit. Sepse ai kishte qenë miku i xhaxhait tim, Krishan Korç, po njifëshim si familje, bile e njifja dhe unë personalisht. Plus që kështë pasur të bënda në anë politike me gjyshin tim, se gjyshim nga nëna është Sleman Delvina. Edhe tjera, tjera, brënda 4-5 ditëve, ndërsa ne s'po menin vesh se që po ndodhte, lexuam në gazet ligjin për dënim pa u bërë gjyqi, në munges. Jo, më falë, gjyqi bëhet në munges të akuzuarit me 2-3 veta dhe vendimi zbatohet me njerë dhe është i parevokushëm. Neve me thënë të drejtën se kuptuam mirë, po një avokat me të cilin banonin, pra tha ky ligj është për dëshpërim. Nga 2 ditë më vonë më saj ose 3, ne kishim një të njohurin ton, që ai punonte rrohe diku në një vend. Ai e mori vesh. Edhe erdhi na tha që kështu kështu ka ndodhur, ata e kanë pushkatuar bashkë me të dhe Sabiha. E njëjta që dha ky Sabiha. Sigurisht, kjo ishte një tronditje jashtëzakonisht e madhe për familjen tonë. Ai xhaxhaj ton nga Korça erdhi. Ai erdhi me qëllim që takonte me Nishanin, që ti thoshe redaktor, kjo ka qenë dhe smur. Tham ne s'ke ku të vesh. A ka marrësh. Harum do them që edhe gjyshja ime që kisha në shtëpi, do më nëna e nënës, që njifte me Nishanin, vajti ja tha. Edhe ai Omeri që e dinte se ç'ishte, se ne nuk dinim fare se ç'po ndodhte tash këtu. Nga një javë smorën vesh se ç'u bë. Aha, është punë rëndë kjo, thash, punë rrezikshme. Punë shumë e vështirë. Dhe bile me qenë se më njifte mua, ai i vogli që unë shise. Dhe i thoni ati, tha, i krish për mua, që të mbledhi mendjen, që ofse do që të ruaj kokë. Ky që mesazhi jo me Nishanit, për mua, personalisht. Zoti Viktor, ne nuk deshëm që t'ju shkaktojmë të tilla emocione, por nuk mund ta lini më njëherë këtë pjesë të jetës Sabihas. Megjithatë, kanë kaluar shumë vite. Ju ndoshta kujtoni po, në momente të bukura të jetës tuaj, jo vetëm me trishtim. Po. Tashti, unë me thënë të drejtën, ku kam qeni vogël, qa me mërët edhe në prerë, ose në korsh, kur veni, mande e këtej, qenë shumë i vogël dhe shokë në njerë në një fotografi, edhe në këtë drejtimi, kurse pastaj, ajo që mund të kujtoj unë, mas vitit 25, kur u këthu e këtu, sigurisht, gjithë një e kujtoj, duke ditur, duke qeni kujdeshëm, se kam përbalë një person, që është shumë serios, që të do, por nuk të leqe të flasësh kotë më kotë. Ndiheni krenar për të? Shumë. Bile, në qofë se mund të alëthem të gjë, unë në vitin 92-96 kam qenë drejtori marrëdhënieve ekonomike në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Dhe një nga herët, që kishim probleme atje, më ka thënë ministri atyre, se a i dinte të gjitha këtë punë. Bile më tha, si duhet kishe më i egrë, ta duhet i ngjisje më shumë halë. Shumë ka thënë. Ju falenderoj shumë që ishit sot. Ju lutem, për mua ishte kënaqësi. Të nderuar miq, është ndoshta personazhi më goditës i këtij cikli. Vlera teje të veçanta, të cilat janë mishëruar tek një grua, gjë që na bën të ndjehemi krenare të gjitha ne që i përkasim kësaj gjenie. Natyrisht që kohën nuk e kthejmë dot pas. Por duke i sill në kujtes ashtu siç kanë qenë me më të mirën e tyre, ne nuk bëjmë gjë tjetër, veç se nderojmë me respekt dhe u tregojmë brezave të rinj se ku po hidhen hapat e tyre. Ishte edhe për sot jam grua këtu në Radio Tirana,
operator zëri Redi Kristo. Unë Kozeta Hoxha ju falenderoj shumë që na ndiqni të premteve në mesditë dhe ju uroj fundjavë të qetë. Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua.